bashkimi ka ngjallur besim. Shohim që dhe kemi prekur një revolt të madhe ndaj kësaj qeverisje. Kemi parë se si është përkthyer kjo keq qeverisje në një gjendje të tmerrshme të familje, në familjet shqiptare. Sidomos në rrethet e larta, por edhe në Tiranë. Kemi prekur me dorën tonë situatën dramatike në të cilën Edi Rama e ka zhytur Shqipërinë. Dhe, por kemi parë që ky bashkim ka dhënë shpresë dhe besim që Shqipëria do t'i kthehet rrugës normalitetit, që Shqipëria nuk do t'jetë më një Shqipëri e dhunuar, një Shqipëri e vjedhur, një Shqipëri e nëpërkëmbur dhe një Shqipëri e boshadisur. Por, ka më në fund një besim, një rrezet drite. Opozita po jep një rrezet drite shqiptarve në fundin e errësirës në të cilën e ka zhytur Edi Rama dhe qeveria e tij. Pra, shqiptarët presin që ne t'ju prim. Shqiptarët presin që ne t'ju theqim dhe mos i lëmë në balt. Absolutisht ne këtë premtim ju kemi dhënë dhe ju japim kudo që shkojmë. Sot në Shqipëri ka një parti demokratike të vërtet. Sot në Shqipëri ka një opozit të vërtet që nuk i pret në besë shqiptarët, që nuk i trahton shqiptarët, që nuk i lënë në balë shqiptarët dhe do t'ju pri atyre në betejën pa kthim deri në çrrënjosjen e këtij regjimi dhe fitoren e demokracisë. Dhe kjo betejë fillon sot me datën 20 shkurt. Pjesëmarrja, sa parashikohet të jetë, sa e parashikoni ju të jetë pjesëmarrja sot në këtë protest? Pjesëmarrja 7 korriku mbajt mend si protesta më e madhe e zhvilluar ndonjëherë në këtë vend. Unë ju siguroj që nga kontaktet dhe nga informacionet që kemi, kjo ditë do t'ja kaloj 7 korrikut. Kjo ditë do t'jetë dita më e madhe e njerëzve të lirë që do t'i kall datën regjimit. Pra, pjesëmarrja do t'jetë më e madhe ndonjëherë në historinë e protestave në Shqipëri. Dhe arsyet janë më të mëdha se kanë qenë kurrë ndonjëherë tjetër. Dhe pyetja e fundit, se di që jeni i ngarkuar me shumë punë, mbi 1000 forca policie janë sot në gatishmëri për të ruajtur rendin dhe sigurinë në këtë protest të opozitës. Mosbindja civile do të reflektohet në këtë protest që sot? Ju bëj thirrje forcave të policisë, të shërbimit informativ, të gardës republikës, të respektojnë protestën si një vullnet të popullit opozitar, të mos bëhen kamikaz të hajdutve të babzis dhe të narkoregjimit, të bëhen vigilent në funksion të ligjit, po jo shërbëtor dhe mercenar të regjimit. Populli opozitar do të ashfryjë dufin dhe do të orientoj protestën ndaj atyre që e kanë vjedhur, ndaj atyre që e kanë keq qeverisur, ndaj ju bëj thirrje edhe një herë që të tregojnë lartësinë që kërkon ligji dhe jo urdhrin që ju jep regjimi. Mosbindja civile do të reflektohet që në këtë protest, zoti Noka? Sot është një ditë e madhe proteste dhe unë mund ju them që mosbindja civile ka filluar në parlament që sot e 4 muaj e gjysmë përpara. Po, në rrugë do të reflektohet. Nuk ndal mosbindjen civile. Unë mund ju them që sot do jetë një protest e shkëlqyer nga më të bukurat që ka parë vendi ndonjëherë. Faleminderit atëherë dhe punë të mbarë në vazhdim. Dhe më masive. Faleminderit zoti Noka. Faleminderit.